Natyrisht pritjet janë më tepër, dhe çdo herë pritjet duhet të jenë më tepër. Gjë secili pa marr parasysh vendin ku ne jetojmë, duhet të jemi më tepër kërkues ndaj vetes në mënyrë që t'i afrohemi kushtimisht tan ideales, sepse ndoshta nuk mund të arrihet ideale. Kuptohet që 10 vjet Kosove pavarur është një arritje e madhe për shqiptarët në përgjithësi këtu në rajon. Ashtu siç Kosova përballet me shumë sfida, të cilët kanë bënë njohin nga ana e shteteve të cilët janë antare të Kombeve të Bashkuara dhe sfida tjera. Kuptohet që politikëbërja atje në Kosovë duhet jetë e fokusuara në tre elementet kryesore të cilët në teorim politike e ndërtojnë një shoqëri moderne. Dhe ky duhet jetë sunimi. Tre janë gjërat kryesore: shteti, rendi ligjor dhe llogaridhënia. Se sa efektive ka qenë Kosova në këto tre segmente, besoj që këto do t'ja lejnë dorë opinionit kosovar. Dhe, ne pa tjetër se duhet t'i largohemi sa më tepër, si shoqëri, edhe në Kosovë, por edhe në Shqipëri, por edhe në vëndet tjera, Maqedoni, ku jetojnë shqiptarë, sistemit patrimonial i cili fatkeqësisht funksionon në politikë bërje në shqiptarën përgjithësi këtu në rajon. Them drejtën, është e rëndë kur vendohen kufi ndërmjet vëllezërish, kur këto kufi vendohen në mes një territori dhe një territori tjetër shqiptar. Kuptohet që në kuadër të zhvillimeve dhe politikave integruese dhe që janë kusht për hecjen përpara drejt proceseve eurointegruese të Kosovës, unë nuk marr drejtën që cilësoj se a është e dëmshme ose e dobishme kjo marrëveshje, por Kosova ka ndërtuar raportet mira fqinësore me Malinezi dhe gjithçka që ndikon në drejtim të ndërtimit të këtyre raporteve të mira, aq më tepër që Malinezi tani më është antare e NATO-s, antare e vendit, antare një organizate e cila shqiptarët i ka trajtuar dhe ka penguar tragjegjin më të madhe që na ka nosi në fund të shekullit 20 dhe në fillim të shekullit 21, natyrisht që konform kësaj strategjie të NATO-s, në mënyrë që vendet që cilët janë pjesë e NATO-s dhe që aludojnë që të bëhen pjesë e NATO-s mos kenë konteste të hapura me njëra tjetrën, është për të përshëndetur. Por gjithmonë bëj apel që të ketë parasysh dhe të mbrohet interesi i shqiptarëve dhe i Kosovës. Ne kemi fatin si gjenerat që ta jetojmë dhe jetuam të moment. Kuptohet që unë kam pritur me shumë gëzim dhe entuziazëm. Në momentin që shpallej dhe lexoj deklarata e pavarësisë, unë kam qenë në shtëpi, në familje, dhe kam ndjekur nga familja gjithë zhvillimet që ka ndodhur në lidhje me shpalljen e pavarësisë së Kosovës. Moment akoma më i bukur dhe më i gëzueshëm ishte momenti kur menjëherë pas kësaj shpallje, shtetet më të civilizuara dhe më të demokratizuara, shoqëritë më moderne dhe shtetet të cilët vlerësojnë lirinë dhe drejtat themelore të njerëzit, u bën krah e këtij shteti të lindur të ri, shtet i cili lindi si rezultati një mundi, një sakrifice qindra vjeçare, një gjaku të derdhur, pasoje një masakre shumë madhe që përjetoi populli shqiptar, dhe pikërisht janë këto momente që politikëbërësit tani të Kosovës nuk duhet t'i harrojnë kurrë, sepse është një shtet i cili është arritur me shumë mund dhe sakrificë. Dhe po e them edhe njërë për përsëris, kënaqësia akoma më e madhe ka qenë kur shtetet më civilizuara dhe më demokratike në botë, me njërë sa po u shpallë pavarësia e Kosovës, e përkrahën dhe e pranuan
pavarësinë e Kosovës. Dhe kjo flet edhe për rrugën që duhet ndjek Kosova dhe që po e ndjek, u s'kam pik dyshimi, tani dhe që duhet ndjek në të ardhmen. Kosova dhe Shqipëria, shqiptarët në përgjithësi, janë popull evropian dhe do jenë pjesë e civilizimit evropian dhe perëndimor. Natyrisht që po, unë jam i thirrur në për momentin që flasim, jam i thirrur në manifestimet të cilët do të mbahen me rastin e 10 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Në weekendin që kaloi kam qenë i thirrur me një shoqat e diasporës në Austri, po me rastin e 10 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Kështu që manifestimet kanë nisur shumë më përpara se sa të vjen dita e 10 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Dhe kuptohet që më tepër se sa festa, për vjetore duhet të jenë momente reflektimi. Ne duhet të reflektojmë të gjithë si shqiptarë, si shoqëri shqiptare në Ballkan, si kom ku jemi dhe ku duhet të arrijmë gjithë së bashku. Pa dashur që t'i ndaj shqiptar në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoni, sepse nuk para pëlqejt që t'ju vëjë mbi emra shqiptarëve, shqiptarët në shqiptarë, ku do gjetëm. Nuk janë të kënaqshme, për thënë vërtetën, shpresojmë që në periudhën që vjen politikë bërja Maqedonase tu në Maqedoni të vendisohet, dhe raportet më të mira fqinësore të zhvilloj pikërisht me Kosovën dhe me Shqipërinë. Kjo për shkak të faktit që mbi një treta e popullsisë këtu në Maqedoni janë shqiptarë. Dhe me vetë faktin që do të zhvilloheshin raportet mira ndër fqinësore me Kosovën dhe me Shqipërinë, mbi gjitha është respekt ndaj popullatës vendase autoktone që janë pjesë të dhe që jetojnë këtu në Republikën e Maqedonisë, dhe natyrisht që këto raporte bazuar të kjo, që thash më herët dhe duhet tjenë më të theksuara me Shqipërinë dhe me Kosovën, dhe i tani kemi pas rastin kur kemi parë që Maqedonia ka pas raporte më zhvilluara fqinësore me Serbinë dhe me vëndet tjera, por kjo ka qenë gabim. Aqë më tepër që është i vetëmi popull, janë shqiptarët, të cilët nuk kanë kontestuar asgjë shtetit Maqedon, nuk i kanë kontestuar as emrin, as shtetësin, as kishën, dhe as një element të cilin të mundohen që të ndërtojnë me mund. Dhe bazuar të kjo duhet edhe shkëmbimi tregtar i Maqedonisë me Kosovën, është goxha i lartë. Dhe bazuar të gjithë këto që thashë, është shumë normale e natyrshme që Maqedonia të ketë raporte të mira fqinësore me Kosovën.